أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر دستن دروار الله زهد تبانشم لك الجميع واجدهم يمسيم دا پروسي چه مارم قليب رياض الصالحين إمام نبوي رحمه الله تعالى اتلي نكت ليبر كابم ليدر آيات ينقى قرآن في سنك دا حديثة تبانغان بيري صلى الله عليه وسلم متسلت يندلشان بسيم تاري تروغن درد الله سبحانه وتعالى. Jemi në kapitullin e 73 më radh që e filluam në javën e kaluar, kapitulli që flet për vlerën dhe rëndësinë që ka sjellja e mirë në jetën e muslimanit. Dhe si zakonisht Imam Nevevi rahimullahu taala në fillim të kapitullit sjell ajete kuranore që e vërtetojnë kuptimin e kësaj teme ose këtij nën titullit. Dhe pastaj vijon me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i ka përzgjedh dhe që përshtaten me tematikën për cilën flasim. Sharrimin e ajeteve që i kishte sjell Imam Nevevi rahimullahu taala në fillimin e këtij kapitulli e bëm në mësimet e kaluar, që sot me lejen dhe ndihmën e Allahut dhuxhelal të fillojmë me hadithin e parë në këtë kapitull. Imam Nevevi rahimullahu taala i ka sjell 11 hadithe në këtë kapitull, hadithe me të cilat tregon akhlakin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe rëndësinë dhe vlerën që ka akhlaki sjellë e mirë në jetën e muslimanit. Hadithi i parë është hadithi 621 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Nevevi rahimullahu taala thot: "Wa an Anas radiyallahu anhu qal: Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam أحسن الناس خلقا." متفق عليه. ضد أنيس رضي الله عنه أنس بن مالك إتلي أكاشوشور بن عمير صلى الله عليه وسلم ضد فيتا كنغا موشا ضد فشارة دين موشا نزد فشارة كشن نشر بمت بن عمير صلى الله عليه وسلم نستا كترور كدتوريا ذا نونا فت رضي الله عنها أموري ديار النبات e qëjtë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tha: "Djalë jem është në shërbimin tanë 24 orë, sa të kesh nevojë për nevojat e tija, për shërbimet e tija dhe për nevojat tuja." E ky Enes, ky sahabe, ky shoqëruesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çfarë thotë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu me sjelljen më të mirë. Me thonë një njeri që e takon një herë apo dy herë, valla filoni ishte shumë i mirë, ishte shumë i sjellshëm, ishte shumë bujar. E ke pa një herë, dy, tre, konstatimi jot mund me konë një sakt. Ama hapsira për më dyshe dhe dilemë është e pranishme. Ama një njeri që e ka shoqëruar 10 vjetë, pa ndërprerje, edhe atë, edhe i vogël në mosh, edhe i vogël në pozit, që ai që ka qenë si për teje, ka mujt me e kesh përdor situatën dhe rëthonat dhe me usjel me ty me arogancë, ose nga pozita e lartë. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte gjithsesi më i madh se ai, edhe në mosh, edhe në pozit, edhe pse ky ishte në shërbim të plot të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai asnjëherë nuk u sill keq me të. Edhe andaj kur e përshkon akhlakin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë: "Kana ahsanun nasi khuluqan." Ishte njeriu me sjelljen më të mirë. Superlativ, domthonjë njeriu që nuk ishte askush sikurse ai sjellje. E ky përshkrim pra fiton në pesh edhe në vlerë, sepse vjen prej një njeriu që e ka shoqëruar 10 vjet
Në vazhdimësin të gjitha rëthana dhe situatët. Edhe ndaj, është përshkrim shumë i madhe dhe shumë i rëndësishëm. Këtë hadith që e përshkon gjendjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Pse i themi na kësaj fjalie hadith se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? A ka dikush përgjigje? A kemi sharuar në këto mëjliset e sabahut? Çka është hadith? Në gjuhën e terminologjisë fes. Hadith është çdo fjalë apo vepër apo konfirmim apo përshkrim moral dhe fizik i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Janë pesë gjëra. Fjala, vepra, konfirmimet e tija, përshkrimi moral edhe përshkrimi fizik. Këtë janë hadith. Pse di çfarë është çarime? Që ti mos ndihesh keq të thonë një hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte kështu. Të çfarë hadithi? S'është kjo fjalë. S'është thënia e tij, është përshkrimi i tij. E për shkak se është përshkrimi i tij është hadith. Se hadithi që e pas ka kuptimin më të gjonse fjala, fjala e tij, vepra e tij, konfirmime, të shëtë me thonë konfirmime të ti? E ka bo dikush tjetër vepra. Se ka bo për nga meri, thë Allah, mirë po aj e ka aprovu, e ka konfirmu, e ka pranu. Sikur se qëfar rast e kemi, kur Muadhi ibn Jebeli, radhiallahu anhu, për shembull, në çdo rekat e këndon të ikhlasin, kul huwallahu, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e konfirmoi si vepër të mirë. Andaj janë fjalët, veprat, konfirmimet, përshkrimi i moralit të tij edhe përshkrimi fizik i tij. Pra edhe kur e përshkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si është duk, sa koni gjatë, sa ka pas ballin e madh, si ka pas hundë, si ka pas syt. Edhe kjo është hadith. E çfarë do bie ka përshkrimi fizik i tij? Çka fitojmë na nëse dim se është duk pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kjo është një pyetje. Çfarë fitojmë na? Njëra për sharime që kanë thënë ulemat në sharimin e hadithit është se ky hadith në lidhet, ky rregull në lidhet me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që transmeton Imam Buhariu sa i tij. Men raani fil manami faqad raani. Kush më shef në andër, le ta din se sigurisht mua më ka pa. E tash si ta dish ti që e ke pa atë sallallahu alaihi wasallam? Kur e din përshkrimin e tij. Nëse ti e ke pa në andër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç është përshkruajtur pe sahabeve, atë ti më vërtet atë e ke pa. Pse? Fa inna shaytana la yatamathalu bi, se shejtani nuk ka mundësi asë në andër me marë formën teme. Andaj, kur thuti e kam pa andër për nga meri së Allahu a.s. në themi, si ishte? E thot, ishte 3 metra i gjatë. Fshinje, së është për nga meri së Allahu a.s. Ishte i shkurt 1 metrë. Fshinje, së është për nga meri së Allahu a.s. Ishte i zi. Fshinje, së është për nga meri së Allahu a.s. Se përshkrimi i ti të regon se së është kështu i përshkumaj. Ande se ki pa andër për nga meri së Allah. Që më së këzo shumë, shumë se aja andër nuk është e sakt. Ande i përshkimi fizik, kjo e para. E dyta dilem, si ka mundësi, ju e keni pa në polici, në pjesën e forenzikës, ka special njerës që ta shë e bëjnë me kompjuter këtë punë, i marin dëshmitartë okular, edhe në si u duk, dhe thot, i akuzuarit për një vepër kriminele. Kështu i kishte syt, kështu i kishte ballin, kështu i kishte hund, kështu i kishte vesht, kështu i kishte i gjatë, edhe ai e vizaton, si pas përshkrimeve, edhe ta jep një fotografi. Për pare i kam bëjnë me dorë, ta shë e bëjnë me kompjuter, e marin, dhe më dhonë përshkrimet e dëshmitartë okular,
ja japin kompjuterit urnat edhe ajo çet një fotografi që kështu mundet mu duk aktori. Në thot, me përshkrime jo detale, po bëhet një fotografi e një personit që kërkohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë përshkruajt me imcirat më të vogla. Mirë për në skena asë një fotografi të ti. Shifë në që këtë më thonë, si Allahu e ru në fe. Sa është dukush ka muslimë, më thonë, po muslimant e kanë respektu këtë regullë, po mirë, a s'ka muslimant të këqia, muslimant të topta, s'ka plëtko. A s'ka munafika, plëtko. Mirë, po pëse s'kemi në asë një figur, asë një piktur, me thonë që kjo është përshkrimi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu është duke pejgamberi sallallahu me fotografi. Se Allahu i madhërisëm e ka rujt islamin nga idhujtaria. A njëra prej formave të idhujtarisë është, në më thonë, fotografia. Prej të kohë e paranuhit alesera. Ashtu ka fillu idhujtaria. Me fotografi. Që janë ngëdhen të vorët e njerëzve të mirë. Pastaj atë janë bërë statuja që janë adhuruar veçallot dhe është paraqit shirku për cilën shirku ka ardhur Nuhi alayhis salam me e luftu. Edhe andaj Allahu i madhëshëm e ka ruajt Islamin nga çdo formë idhujtarisë duke mos leju në me fuqinë e tij fetare, me urdhën fetar, po edhe me urdhën e tij kozmologjik. Nuk ka leju me ndodhë që dikush me bë fotografi edhe me thonë që kjo është fotografia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu na e majmë na për shtëpiat tonë, na e majmë. Subhanallah, a din tash prej kësaj po kalim të një krahasim tjetër. Si ka mundësi që askush prej neve nuk e marr në xhep fotografinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sepse s'ka, sepse Allahu s'ka leju me pas, megjithëse na i dim gjitha imcirat e dukjes së tij sallallahu alaihi wasallam, e vjen dikush edhe e vënon xhep fotografinë e shehut të tij. Çfarë logjike ka këtu? Nëse do duhesh të me pas në fotografi do kish me fotografinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se është më i miri, më i madhi e kështu me radhë. E jo fotografinë e shehut që ta kesh atë në xhep edhe momentin që ti e menon Allahun, ta menosh shehun si të merë për dore qënë të Allah. Besime që i kanë disa gjemate, dërvishash, sufish, në botë përgjithsi. Jo vetëm Turqi, po edhe në Azin e Largët, më thënë ka kësi loj botë kuptimesh. E mojnë fotografinë e shehu të tëre në gjaket nga mrena po nga jashtë, edhe mendojnë se sa ma afrë zemës që i kanë shehun, ashë ma mirë edhe ma sigur të janë në këtime të rëdhët Allahu Dhul Gjelal. Që s'ka dyshim është gjë e gabume, e ndalume, edhe është njëra për mënyrave se si njeriu largohet nga adhurimi i Allahut në adhurimin e dikujt tjetër veç tij subhanahu wa taala. E kuptoni tani sa është madhështore kjo fe, se si Allahu e mbron Islamin nga të gjitha format e idhujtarisë nëpërmes elementeve bazë të Islamit. Tash dikush ka mundësi me thonë, po mirë, po pse ka musliman që i adhurojnë turbet edhe varet edhe shejhat, dervishët, pse ka? Pse ka leju kjo me ndodhë? Sepse argumenti fetar nuk merët për tyre. Do të ishka shkon shumë ma problem me luftu i dhujtarin nëse do kishme pas na fotografia apo statuit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Se feja merët për ati. Se burimi i fes është Kur'ani dhe suneti. Dhe përshkak se ata janë referencë, Kur'ani dhe suneti, Allahu i madhëshëm e ka rujt deformimin e fes mos në vjen nga burimet e veta. A pse vjen deformimi fes për dikujt më vonë, shekullin e 3, 4, 7, 10, ajo shumë letë mu demantu. Ajo që s'ka qenë fej në atë kohë, kohën e sahabeve, se ka thonë Imam Maliku, së mund në konfesot, në kohën e ti, e më parmëndo që ka mund në konfesot, të na, këtë shekull, shekull në 15, nëse s'ka qenë fejnë kone sahabeve, tabiinve dhe edhe tabiinve,
gjithë se s'ka mundësi me konë fe kjo. Andë kjo është përgjigja më e thjeshtë që jep atyre që i marrin adhurimin e idhujve, statujave, tyrbeve, voreve, shehave, përveç Allahu të gjera përgjigja, s'mundët me konë ju fe, ma si s'ka qenë fe kjo, kone Muhammedi sallallahu sëmë, e sahabeve, tabiinve, dhe edhvab tabiinve. Kjo hadith, me gjithë se shumë i shkurt, e tregon me formulim shumë të shkurt, por shumë do me thonë se akhlakin dhe sjellin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke përdor formulimin superlativ. Kana ahsanun nasi khuluq. Ishte njeriu me sjellën më të mirë. Do thotë çdo përshkrim i sjelljes të mirë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kishte sjellën edhe më të mirë. Po të kuaj shefti një djalë të mirë, vallahi filoni, mashallah çfarë sjellje kishte. T'la përshtypje, t'la mbresa, t'mahniti, t'pëlqeu shumë. Kjo është ku një send krahasim me atë cilë që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ishte një përshkrim që kalon kufimin e kohës. Ishte njeriu me sjellje më të mirë atëherë, edhe prej atëherë deri sot ka ngel njeriu me sjellje më të mirë. Dhe deri kiamet ka më ngel ashtu. Askush prej neve i thtarëve të ti, sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mundësi me kalu këtë pozitë kaq të nalë që kishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Maksimumi që mund të bëjmë ne, është të afrohemi ati në sjellën e ti. Të afrohemi, dikush ma shumë, dikush ma pak, ama askush prej neve nuk ka fuqi, e as mundësi, që me arrit 100% pozitën e ti, ose me akalu ati. Ande ishte përshkrim shumë do me thonës. Ah, se në nas, njeri me sjellë më të mirë, në krejt historin. Krejt historin. As para ti, as kohën e ti, as pas ti, as tash e as deri kiamet, as njëherë, s'ka me pas mundësi, as kush me qenë në pozitën e ti të sjelljes e mirë. E ky përshkrim andaj i dha një vlerë të jashtëzakonshme kësaj që e tha Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Ahsanun nas. Kur tha njeriu do sjell njeriu me sjelljen më të mirë, pra i thën an-nasu njerëzit, do thot i u përmend gjuhën arabe këtu me alu tarif me lamin shues, Elif Lam Mishuës, që dënë me thonë se krejt njerëzit i përfshim. Ska njeri në fëtyrën e tokës, që nga dhejma e sëmë, dhejt njeri fundit në pra kiametit, që mund të këtë cilë e matë mirë se Muhammedi së Allah. Askush. Hiq. Miliarda njerëz. Ka bota sot. Dhe me miliarda e trilione ka pas bota për nga dhejmit të lisëram dhejri me sot e dhejnë kiamet ka me pasë. Askush së punë kohën me sjellje më të mirë se ai sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo me të vërtet është përshkrim shumë madhështor që veç nëse analizon në aspekt gjuhësor mjafton me të dhonë kuptimin e madh dhe vlerësimin e madh. Pastaj fillojmë me mësimet dhe porosit që i kanë përmend ulemat nga ky hadith. Pre tyre është për metodave të davetit lajmërimi për sjelljet e mira të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam apo të njerëzve të mirë. Thot lajmet e mira për sjelljen e mirë të muslimanëve është metodë davetit. Se ka një problem i cili në vazhdimësi e përcjell shoqërinë e njerëzimit. Vazhdimisht dalimi mes asaj që thuhet si teori dhe asaj që bëhet si praktik. Edhe njerëzit shpesh edhe kur t'i folesh për vlera morale, thënë si përgjigje, letë është me kallëzu, letë është me folë, letë është me qenë teori, hajde t'a shofna kush e bën atë që ti e thu në praktikë.
Andaj ofrimi i modeleve të mira të njerëzimit është mënyrë e davetit. Për këtë shkak, Kurani ka plot modele të njerëzve të mirë, të pejgamberëve të Zotit, po edhe njerëzve jo pejgamber të Zotit. Për shembull, tregon Kurani për gruën e kujt? Gruën e faraonit. Gruaja e mirë. E cila megjithëse ka qenë një njeri i keq, ajo ka mbrojt besimin e vetë. Tregon, do thot, për besimtarin e devotshëm i cili do të kujdesesh për ardhën e vet, edhe të ardhurat, fitimet nga ardha vet i ndante në tre pjesë. Model për një bujk, model për një tregtar, model për një besimtar që Allah i ka dhënë pasuri. Për shembull, Kurani ka përplot modele, pejgamber Zotit dhe jo pejgamber. Hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë shumë shembuj, modele të pejgamberëve të Zotit dhe të njerëzve jo pejgamber. Edhe jeta e përditshme e jona e muslimanëve që nga koha e sahabëve deri më sot ka përplot shembuj që ofrohen si modele për njerëzimin. E promovimi i këtyre modeleve, i këtyre shembujve është davet. Andaj kur do herë që na e shohim një shembull të mirë, një sjellje të mirë të dikujt për muslimanëve, promovoje, përhape, se ajo është përgjigja më e mirë e kësaj dileme. Teori, sa dush, praktik s'ka, dhe mi jo, ka praktik. Ka praktik, une, njof besimtar shkup, i cili që sa kohë që njof 35 vjetë, nuk e di, a ka mungu në gjami në sabat do njëve. Është modeli mirë, është i rrallë, i jashtë zakonshëm, ekziston. Edhe përderi se ka kësi besimtar, atëre ka ymit se emira ka me metë këtë vend, ala matur tje ka me shku. Për shembull. Edhe se cili që i din modelet e mira dhe i shef, ato modelet duhet me i promovu, e duhet me i përhap. Për me enzit vetë vetën më bo si ja i model, për me demantu dilemën se ata e kam bo se janë konë sahabe, nasë të nevojmë se si jemi sahabe, së është e vërtet, se e bon filoni, e bon filoni, e bon filoni, i shofim. Edhe për me ju dhonë përgjigja saj se letë është me thonë, rëndë është me bo, paska që e bëjnë. Masi paska që e bëjnë, dhe më dhonë, ka mundësi edhe na me bo. Andaj, për hapje modeleve të mira, do të tani me komunikimin masiv, alternativ që ekziston domethënë në botë, promovimi i këtyre shembujve është shumë i rëndësishëm. Edhe është mënyrë e mirë e davetit. Andaj këto dy hadithe, kjo hadith në hadith tjetër që vjen hadithin 625 matutje, është përshkrimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kana Rasulullahi sallallahu alajhi wasallam ahsanu nas khuluqan. Ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me sjelljen më të mirë në mes të njerëzve. Kjo është përshkrim, ofrimi modelit. Normalisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është modeli i gjithë. Ose për shembull në hadithin që ka marrë më tepër, më vonë, lem yekun rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahisha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte banal në fjalimin e tij. Nuk ishte, do të thotë, njeri që përdorte fjalë banale. Po fjalët e tij ishin të zgjedhura, ishin të përshtatuna me rrethonat dhe situatat. Dhe andaj çdo hoç edhe çdo davetxhi duhet me përdor këtë metodë në përhapjen e davetit të duke i promovue shembujt e mirë të besimtarve bashkohor të kohës tonë që ata janë të veçuar dhe dalluar në adhurimet e tyre. Për mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith, nga ky përshkrim i shkurtër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të sqarimi për plotësinë e ahlakit të tij sallallahu alaihi wasallam. Nuk ishte mangësi në sjelljen e tij. Nuk ishte dobësi në sjelljen e tij. Por ishte sjellje e përkryer. Ishte model i përsosur. S'kishte asë një mangësi, si dhe thi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, sjellja e mirë
nuk vjen me udhëzime teorike. As me urdhra dhe ndalesa. Bohu ti i mirë. Për gabimeve që i bëjmë ne, hoxhallar, edhe prind sot, se na kena qef gjemati jonë me ndryshu veç me këshila dhe me urdhra. E ashtu nuk do ndryshimi. Ndryshimi më i madh ndodh kur hoxha e ofron veten si model para xhamatit. Edhe para se me fol hoxha me fjalët e veta, ti flet xhamatit me veprat e veta. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe andaj hadithet që përshkruajnë veprat e tij janë shumë më shumë se hadithet që janë fjalët e tij. Edhe këtu me dhe kjo është konstatim që na duhet me kuptua dhe duhet me insistu me praktiku. Muslimani flet me veprat e tija ma shumë se sa flet me fjalët e tija. Pse sepse na kemi situata që muslimant i gjenë do musliman që me lafe të habisi, quditi, thuki mashallah, mashallah. Sikur se me pas ardhë për kohë sahabëve sot, me fjallë. A më të mamë gjenë rejni me testu me nëjë punë, thukë, pas takë firullah, posaj sa dalimi madhë mes asaj që e fitova si përshlipje për të dje, për fjallëve të tija, dhe atë që e shiova si i thtin, sot për veprave të tija. Edhe fatë gëtësish, kësi shembi kemi pak ma shumë, se shembëli i parë, të muslimanve që folin mirë edhe bëjnë mirë. Apo të muslimanve që s'folin heq, a më vesh bëjnë mirë. Flasin veprat e tija. Kësi kategori të tretë, që folin shumë mirë, a më punojnë shumë kesh, fatkesish ka ma shumë. Normalisht, lufta jonë është kjo, me ndryshu këtë gjendje, edhe me bo tjerë. Andaj ndryshimi i shoqëris, i sjerës shoqëris, nuk ndodh me këshilla teorike, me urdha dhe ndalesa, nuk mjafton këshilla edhe tregimi i vlerës së veprave të mira, por duhet me tregu modelin. Duhet me tregu modelin. Nëse flasim për vlerën e namazit sabah në xhami, duhet vetëm të dal. Nëse flasim për vlerën e agjërimit të natës, duhet vetëm të agjëro. Nëse flasim për vlerën e namazit natës, duhet vetëm të uqu. Nëse flasim për vlerën e sadakas, duhet vetëm të dhon. Duhet vetëm i bën këtë punë. E kur ti bësh, atëherë fjala jote normalisht ka ma shumë vend. Tash, një dilemë që linë për kësaj. Nëse si bëj, as duhet me fol? Jo, nuk thamë në këtë fjallë. Në themi edhe nëse nuk i bën, fol, këshilo. Ama kuptoje se nëse donë me ndiku, para se mi fol, bani. Së mund është ti me konë me model i gjymër të lëkut, nëse ti veç folë për vlerën e sadakas, edhe kur nuk jepë. Edhe muarë se du me dhëmë allapune, bodh që i nëzisë musliman me dhonë, nëse ata japin, edhe unë e kam se vopë. Po, ama ti nëse donë me qenë shembul, edhe nëzitja e dhe me qenë me e fuqishme, atër ti i pari jepë, pas taj folë, atër ki me pa, se sa kam me pasë dhe më thonë vlerë sadakaja. Dhe për këtë shkak, ulemat, kur kanë folë për punë edukimit, e kanë dhonë një qërim shumë interesant. Thot, edukimi frytë dhënës kërkon për kohë të gjatë. Për shembull, një hoxh, nëse donë më arrit me eduku gjematin e vetë, nuk mundet për një javë, për një muj, për një vjetë, me bo ndryshimin edukativ gjematit vetë. Duhet me punu me gjematin e vetë 1 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë. E kur të largohet ai hoç pjati gjematit, gjematit tjetë i eduku me këshilat edhe regullat ati hoqës. Pra është proces i gjatë. Krasë kësaj është e njëta me edukimin e fëmijëve. Mos prit më ndryshu sjellja e fëmijës tanë me një të thanme. Me dy herë i kanë thonë. O mita të i thonë, po sërë, do ja dy tre herë i thashe dhe e lashe. Kanë e mitë, për ditë ka 10 herë e mi thonë është pakë.
Pse? Sepse vlerat islame për të bërë realitet tek një njeri duhet me pas insistim edhe përsëritje. Përsëritje e dëvërtetave është një gjë që neve na mungon kohën e fundit. Pse mashtrohemi duke thonë këtë i di. Për çka me fol na, nuk është e vërtetë. Edhe këtë me i dit na duhet mi përsëritje. Që mi gdhenjë ato. Përsëritje e dëvërtetave i gdhenjë ato në kujtesën individuale dhe kolektivet njerëzve, kjo është e para, edhe i gdhenjë ato në ndërdijen e njerëzve. Ato bëhen dëvërteta që edhe në moment kur ti je i vetëdijshëm, ti i pohon ato. Për shembull, një njeri i smund në spital, së është në vetëdije, do të merë infuzione, në aparate, nëse ti fillon ai kthjellët nga pak, ama jo të rësisht, dhe ti e vetë për një çështje, nëse ai të përgjigjet edhe në atë gjendje me përgjigjet sakt, atëherë ti ke arritur që të vërtet atuja të janë të gdhendura, jo vetëm në pjesën si përfaqësore të trurit, në ajo që quhet vetdije, po edhe në pjesën e mbrëmshme të trurit, ajo që quhet ndërdije. E kur të arrinë të vërtetat islame, të jenë të gdhendura edhe ndërdijen tonë, atëherë na kemi arritur sukses për me lënë gjurmë të tona të një shoqëri. E kjo ndodhë duke i përsëritë të vërtetat. Pasi që koha përfundoi, është një regull që unë e përmenda për Bajram në xhami, është regull cilin e përdori, në më thotë, sot ekspertët e ndryshimeve shoqërore edhe psikologjike, kur bëhet një gënjeshtër e vërtet, ose si bëhet një gënjeshtër e vërtet. Përgjigje shumë e thjeshtë, duke e përsëritur ata. Duke e përsëritur ata. Sot bota, shumë gënjeshtra përhap, edhe vazhdimisht i përsëritur ata. Këtë na e dinë se ato janë gënjeshtra. Ama atë shumë përsëriten, që na në fillim e humbim rezistencën dhe kundështimin dhe tyre. Themi na e dimë edhe smerdëm ata. Ama ata nuk nalen, vazhdojnë mi përsërit gënjeshtrat e tyre, sa që vjen një brez prej nesh, ose një pjesë e njëzë prej nesh, apo një brez pas nesh, që fillon me bo armëpushim me këtë gënjeshtër, e para, e dyta me pranu si pal, me të drejtë në bisedime, me ne, në fund me i dhonë edhe hise në të drejtën tona atyre. Në prizmën e kësaj kuptone pse sot bota insiston shumë gënjeshtra me i promovu, me emra shumë të bukur që këne. Asë një okupim bashkohor që ka ndodhë shekull 21. Asë një okupim nuk e ka emrin okupim, hiq. Këtë janë, dhe thot, janë misione pa që ruaj të se. Këtë ka nërdhë fortët e dynjansë, më një shtetë të hujë, pa dëshirën e banorëve të atë i shtetit, edhe pushtetit të atë i shtetit, këto e qenë mision paqërues. Edhe këtë shtu, lajmet e japin, përsëritet, edhe ti se mendon këtë punë ma thellë. Këta, se janë okupatorë, janë paqëruajtës, shizbe paqëruajtës, ka nërë pa qefin temë, pa dëshirën temë, pa i këthirë une, qëfar paqëruajnë ata? Ama janë mision e paqëruajtësë. Emri i bukur i një realiteti ndryshe për aso që përshkuat. Shifë në tash fenomenin LGBT, barazi gjinore. Unë ti e merë si kurse grave më dhënë të drejta, se ata i kanë shkelë, e tash që ato gabime që i kanë bënë dhe i grave, mi korrigju. Së është të mabeti? Mabeti është të ndryshimi i gjinisë, të eliminimi i gjinisë. Edhe normalisht ti e reziston fillim një herë dy, ata vazhdojnë agjendën e vetëshive, fillun me ditën e, në thojza, krenaris, me javën e krenaris, të është mujnë e krenaris. Edhe ata vazhdojnë,
Edhe ti njëherë thu, keq, fol, për dyti, fol, për steti, fol, asë nërë, ajë se s'ka gjonë për këtyve. Ama i vazhdojnë. Ti u dorëzove, ama i vazhdojnë. Ti nise ma asë mes me fol, asë mes me shkujt. Vjen djali jëtë, vjen nipi jëtë, për të botë punë e kryme ke punë. Punë e kryme. Andaj, kur botë gënjështë e vërtet, atër kur insistohet në përsëritjen asaj gënjështë. Dhe më përkët shkak nëse na nuk i përsërisim të vërtetat tona, edhe këto kanë mu haru. Edhe kanë mu botë randa. Si ka mundësi me kënë kjo pjesë e fesë. Namazi, se mu falë, kush ka thonë që është pjesë e fesë? Nëse na nuk falemi, edhe nuk insistojmë me thonë se namazin është shtylla e fesë, dhe ai që e len dhe e mohon namazin, s'ka lidhje me këtë fe. Nëse na nuk e përsërisim këtë vërtet, vjen një kohë me thonë, se mu falë. S'ka, s'është më rëndësi mu falë. Pe përmendim më të madhen, për me marë mësim për më të vogla sa psa sene e largu për fesë që shtu. Tu mos i përsërit ato se janë pjesë e fesë. Këtu të ndalimi na, me këto sharime që inshallah ta në ndesë në arshëm vazhdojmë me sharime tjera në lidhje me këtë hadith, duke lutë Allahun të na blidhë të dobishme dhe vepra të mira, në psikëtet në fjalë dhe vepra dhe ashtu sikur na ka bashkuar në këtë xhami, për të thuar këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam jannat al-firdaus, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.